Lajm tronditës, sportisti talentuar shqiptar është ndar nga jeta në moshën 24 vjeç. Në një moshë fare të re, është ndar nga jeta notari Klavio Meça në moshën 24 vjeç. Këtë lajm e ka publikuar Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, KOKSH, e cila me anë të një postimi në faqen e saj zyrtare në Facebook ka ngushëlluar familjen e tij. Ja dhe postimi. Një lajmi pabesueshëm na erdhi sot si bomb për ndarjen nga jeta të sportistit shqiptar Klavio Meça në moshën 24 vjeç. Nuk gjejmë fjalë për të shprehur dhimbjen e madhe. Kujtojmë që notari Klavio Meça ka pasur një sërëritje sportive ndërsa veçojmë se në Budapest të Hungarisë ka vendosur një rekord të ri kombëtar në 400 metra stili lirë. Ishte një djalë i shkëlqyer me sjellje shëmbullore dhe disiplinë sportive. KOKSH i shpreh ngushëllimet familjes dhe komunitetit sportiv. U prefsh në paqe kampion, do të na mungosh.